Tetë të mbodhjet të arrestuarit e tetë grupeve kriminale në kuadrë të operacionit Plumbiart kanë dalë para gjukatës e posaqme për të njohur me masat e siguris. Komunikimi masave për tre të paret përkatësisht në redin Dumanin, Henrik Hoxhaj dhe Leonard Palushin u bën veqeveq të kësa përta u caktua masa arrestit me Burg. Ndërko për 5 mbëlljet të tjerët u planifikua bashkarisht, por në njësit të saansës u konstatua mungesa njërit prej të pandehurve. Në vend të Ilirjan Feqit, në gjukat u paracit një shtetas tjetër i arrestuar me të njëtin identitet. Pas konstatimit të gafës u bërë i këthimi ti në qeli dhe e Ilirjan Feqit të duhur nga lejja drejt bankës o akuzës në spak. Saansa për 5 mbëlljet shën u shtu për një orë për të rinisur në orën 14.30 I vetëmi që shfaqi kërkes para gjukatës nga të pandeurit ishte Leonard Palushi, shefi sektorit të krimeve në lejsh, i cili akuzohet për orientim të gabuar të jetimi duke shpërdoruar dhe për vrasin e Emiliano Ramazanit. Kam bërë vetëm dhe ndoshta pak më tepër nga sa duhet, i kërkoj autoriteteve të marri në mbrojtje familjen time, për gjatë gjithë karierës kam vën vete në rezik në operacionet të ndryshme, përfshirë goditin e kultivimit të drogës apo arestimet të personave të rezikshëm. Kam dy fëmi të mitur të cilve ju duhet siguruar jeta. Kam bajtu prej dy vite shëndrimet e mija për njarjen, pasi jam pyëtu rreth saj, nuk kam as një lidhje me grupe kriminale apo personat të tjil. Kontaktet me Riona Libej i kam patur për shkak se i kishin vrarë të vëlajnë e ndritin, bashkë me dzadzajnë e ti dhe një shtetas turk. takimet me të kanë dodhur vetëm në këtë kontekst të marjes në pyëtje dhe informacioneve që mund të dinte. Seancat u zhvilluan në masat e repta sigurie të kësa në perimetrin e ashtëm të gjukatës ishin vendosur forsat operacionale në ga dishmëri për të shmangu gjithdo të papritur. Gjyqtarja Atalanta Zeqira e ka komunikuar masat në dërsa dy bashkëpuntore të drecis, në redin Dumani dhe Henrik Hoxha nuk patën as një pretendim. Gjatë procesit i cilin diqin nga dy përkurore të qërsjes, Behar Dibra dhe Doloreza Musabeliu, Aslan Plaku, pas ju u identifikua nga gjukata, ju kërkua nga kjo e fundit të deklaroj nëse kishtë avokat mbrojtës. A i përmëndi emrin e mbrojtësit të tili gjorë, por nuk ishte i pranishëm në sa I pyotur nga gjyqtarja, a i tha. E kam takuar në burgë, mendoja se dovinte, do vinte, doshta nuk e kam paguar, doshta nuk kam patur lek për ta paguar. Një situatën gjash me dodi edhe me Florence Cekrezi, i cili deklarojë se nuk ishte avokat. Kur ju kërkuar sya, a i tha se nuk ka para për ta paguar ndërkohë që gjukata vendosi për dy të pandehurit avokat kryesisht, teksa 8 mbëdhjet shkja njëhen me rikonfirmimet e masave të sigurisë për 10 rangjarja kriminale. 4 mbëdhjet ashtuqua e të, të kokat e 8 grupeve vendodhe në arati.